zyrës së kryesisë së kuvendit po jam syen për të antar hisën e legislaturës së 8. Kësisaj në këtë mbledhje të prirë nga kryetari Glauko Njufca, u bën ndarja e komisioneve parlamentare. E shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes njoftoi se në bazë të forcës politike ky subjekt do të udhëheq me më së shumti komisione. Gjithsej janë 14 komisione me vendimin e sotëm, do më thënë rikonfirmimin, shtof për i cilave u heq levizja vetëvendosje, do më thënë i kryeson. PDK do t'i ketë dy komisione, LDK 2, AK1, Lista Serbe 1 dhe 1 për grupin parlamentar 6+. E në mes në 14 antarëve të kësit cili komision, vetëvendosje do t'i ketë nga 5 prej tyre për të vijuar me grupe tjera. Emrat e udhëhecve dhe antarëve do të zgjidhen në seancën e 3 të kësaj legislature. Seanca e radhës do të jetë të premte në ora 10. Në këtë seancë do të zëvendësohen edhe deputetët që shkuan në ekzekutiv, pas të cilës lehtë mund të pritet thirrja një seance tjetër me rëndësi edhe më të madhe. Premte, edhe pse nuk futet në rendin e ditës, do të bëhet betimi i deputetëve të rinj dhe pastaj seanca për zgjedhjen e presidentes bëhet seancë e jashtëzakonshme, e cila ftohet me nënshkrimet e deputetëve. Sot nuk ka qenë temë. Për të thirrur seancën e jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit, nevojiten nënshkrimet e 40 deputetëve.